Mes banorëve të kësaj lagje në Plemetin, jeton edhe një grua me vajzën e saj. Pas vdekjes së bashkëshortit, vajza saj 3-vjeçare ishte ngushëllim i vetëm që gjente gruaja komunitetit Ram. Por të njëjtën pa pëlqimin e saj, nënës ju mërë vajza dhe e njëjta në shoqërinë e dy anëtarëve të familjes u nis për në Serbi. Një ngjarje mjaft e pazakontë ka ndodhur brenda një familje në fshatin Plementin të komunës Sobiliqit, ku të dy gjyshrit e kanë marrë besën e tyre pa pëlqimin e nënës dhe kanë tentuar që të hutojnë jashtë vendit. Mirëpo ku kanë arritur në pikën kufitarin e arrinje, të njëjtit janë ndaluar nga policia e Kosovës pasi që nuk posedonin autorizim për fëmijën. Gjyshrit e vajzës 3-vjeçare deri në kufi shkuan me një taksi me targa të Serbisë. Por në këtë vend, ata u ndalën nga policia e Kosovës pasi autoritetet kuptuan se gjyshit nuk kishin autorizim për fëmijën apo kujdestari për të. Më pas policia i kthyen të dyshuarit në Obiliq. Fëmijën ja kthyen nënës, kurse ndaj gjyshërve nisën procedurat hetimore. Të dyshuarit dhe viktima janë shoqëruar në stacionin e Obiliqit, ku dhe janë intervistuar. Me vendim të prokurorit, fëmija i kthehet nënës dhe rasti shkon në procedurë të rregullt. Nga stacioni policor në komunën e Obiliqit nuk kanë pranuar të japin detaje për këtë rast, por që kanë treguar që tani më lënda është kompletuar dhe se tani ky rast ka kaluar në prokurorinë themelore në Prishtinë. Ndërkohë gruaja që i takon komunitetit Ram tani më po vazhdon të jetojë me vajzën e saj në fshatin Plemetin të Obiliqit. Ndërsa gjatë qëndrimit të televizionit në këtë fshat, fqenjet por edhe banorët të kësaj zone nuk kishin dijeni për këtë ndodhje.